Përshëndetje të dashur televizikues, kudo ku jeni. Përshëndetje të dashur televizikues, sidomos ju në Kanada. Jemi këtu në atmosferën e superfinales të TVR Model Kids Albanians in Canada. Ja pas shumë edicioneve dhe pas shumë xhirimeve, pas shumë aplikimeve dhe pas shumë selektimeve, ne kemi ardhur tek një moment shumë të rëndësishëm, ku sonte nuk jam vetëm këtu në Prishtinë, por jam me figura të nderuara, shumë të çmuara që kanë dhënë kontributin në mënyrë kontinuitive, do thoja, edhe të edicioneve paraprake, pikërisht në mbarvajtjen e TVR Model Kids. Atëherë kam kënaqësinë që sonte të jem me këngëtaren e mirënjohur kosovare, e cila me këngën dhe zërin e saj të bukur është prezent kudo në gëzimet familjare, në eventet e saja, kudo në botë, është Vjollca Buçaj. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Gjithashtu kam Miss Kosova e vitit 2001, me njëherë pas luftës, misi parë në Kosovë, e cila i qëndron besnik organizimeve tona, dhe që nuk mbet as pak bukurinë sa i kuptohet, edhe pse vitet kalojnë, është Albina Ashani. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Gjithashtu kam edhe Mr. Kosova, Bekim Shllaku, edhe në të njëjtën kohë një model, i cili vazhdimisht ju bën konkurrencë të gjithë modelëve të rinj dhe nuk u lë hapësirë, sepse e shohim gjithmonë të angazhuar në reklama dhe në spote muzikore. Përshëndetje Beki dhe mirë se erdhët. Kemi gjithashtu edhe fituesin e edicionit të parë këtu në tavolinë së bashkë me neve, është Yllejon Rean Raçi. Përshëndetje Rani. Dhe gjithashtu kemi fituesin e edicionit të dytë, Blerta Tahirin nga Shkupi, e cila tashmë edhe ajo është shumë e suksesshme, është pjesë e klipeve muzikore, e eventeve qoftë këtu në Kosovë, në Maqedoni, por edhe jashtë saj. Është kënaqësi që ti jem për herë të tretë pjesë e jurisë, pasi që ne si juri këtu nuk e kemi pasë edhe shumë të letë të bëjmë përzgjedhjen e më të mirit, edhe pse të gjithë fëmijët të cilët kanë qenë në garë ishin më të vërtet shumë të mirë. Shfrytëzoj rastin të përshëndes së pari prindrit që i kanë motivu edhe i japin kurajo për të vazhduar, pasi që këto vota tona, apo kjo pjesë e garës nuk do të thotë që është vendimtare për të. Përshëndetje për gjithë shikuesit e televizionit TVR. Është kënaqësi e imja që të jem edhe sonte për herën e tretë pjesë e jurisë profesionale për zgjedhjen e më të mirit prej fëmijëve që garojnë, fëmijëve që jetojnë në Kanada. Them të drejtën, ishte jo edhe aqe lehtë që ti ndajmë votat, apo ma mirë me thonë të zgjedhi ma të mirin, sepse, si që tha, edhe bekimit gjithë fëmijët ishin të mirë, gjithë fëmijët ishin të mrekulushëm, mirë po, ja që njëri pa tjetër duhet të zgjedhet më i mire, ndër të mirët. Faleminderit TVR-s, që ma dhatë këtë kënaqësi që t'jem për herë të tretë pjesë e jurisë. Faleminderit pra pjesëtarëve të jurisë këtu në Prishtinë që do të më shoqërojnë vlerësimin e kandidatëve që janë në garë në superfinalen e madhe të TVR Model Kids Albanians in Canada. Pra, kjo është juria në Prishtinë dhe kush është juria në Toronto? Atë e përbëjnë emra të shuar nga komuniteti shqiptar atje, emra të cilët kanë bërë histori në karrierën e tyre, qoftë nga moda, nga arti figurativ, nga skena muzikore, nga bota e filmit e kështu me radhë. Për shembull, kemi pjesëtarët të jurisë atje, Lorida Hysenbegas Hali, artiste artit figurativ, pjesë e jurisë Miss Globe United States, bashkë themeluese e LG Age Art Photography.
Pjestari tjetër i Juris në Toronto është Gjemi Agaj, artist shqiptaro-kanadez, i njohur për rolet i tia të sukseshme në filmat kanadez, në serialet filmike atje, që kanë qenë shumë të sukseshme. Gjithashtu, ai është edhe një emër i spikatur në shfaqjet e ndryshme të komunitetit shqiptar të Kanadas. Ndërsa Eni Goga është një yll i ri i muzikës në Kanada, shkëlqen në performimet e saj në organizimet e komunitetit shqiptar në Kanada dhe jo vetëm në Kanada, por edhe më gjerë. Gjithashtu ajo është pjesë aktive e mbrëmjeve muzikore kanadeze. Gjithashtu ajo është edhe asistente profesoresh në një shkollë të muzikës në Toronto. Pra kjo është juria e nderuar në Toronto sonte që do t'ja përvlerësimin për të gjithë superfinalistat edhe të shikojmë prononcimet e tyre. Përshëndetje nga Toronto. Unë jam Lorida Hysenbega Sali dhe jam pjestare e jurisë së TVR Model Kids Albanians in Canada. Është kjo një kënaqësi e veçantë që unë jam pjesë e kësaj jurie, pasi ky është edhe edicioni i parë që kjo shfaqje bëhet për fëmijët shqiptar këtu në Kanada. Për mendimin tim, të gjithë fëmijët janë fitues, pasi kanë arritur në superfinale, me talentin dhe bukurinë e tyre. I uroj të gjithë fëmijëve mbarësi dhe televizionit TVR i uroj suksese dhe sa më shumë shfaqje të tilla të bukura dhe të suksesshme. Përshëndetje. Unë jam Gjemi Agaj dhe jam antar i jurisë. Pikëpari dua të përshëndes zotin Rifat Avdiu që më afroi këtë mundësi që së do pak me një analizë timen që t'i vlerësoj fëmijët dhe po ashtu e përshëndes antarët e ekipit të televizionit TVR. Shpresoj që vlerësimi mos të ofendoj asnjë trinë këtë rast, se të gjithë fëmijët i pash janë shumë bukur, janë shumë mirë, janë shumë pelas gojlirë si të mund gjithmonë. Mirë po, analiza ime është përveç bukuris, duhet tjetë edhe ai faktori i që bën një fëmi që tjetë model. Ai faktor është ai faktori i mbrendshëm që duket në si thonë anglisht, në attitudën e fëmis. Përshëndetje të gjithë nga Toronto, unë jam Eni Goga, jam shumë e kënaqur që po marë pjesë në juri për këti projekt televiziv, që për herën e parë prezantoj Model Kids në Kanada. Kam patur shansin të shikoja të gjithë timet dhe vajzat në këtë program, pikët tonë nuk kanë shumë rëndësi se të gjithë jeni të bukur dhe të talentuar. Faleminderit. Atëherë dëshiroj të informoj të gjithë teleshikuesit për mënyrën se si kanë ardhur deri në superfinale këto garues të cilët sonte ballafaqohen me jurinë e Prishtinës, me vlerësimin e tyre dhe me jurinë e Torontos. Janë gjithsej 10 kandidatë të cilët janë selektuar nga votimi online i teleshikuesve. Gjithashtu televizioni TVR ka patur të drejtën të nominoj edhe 3 kandidatë që i shton kësaj vjeçes, pra të atyre kandidatëve të cilët nuk e kanë kaluar pragun apo që nuk kanë marrë votat e mjaftueshme të teleshikuesve në ballafaqimin e garuesve me njëri tjetrin. Gjithashtu kemi edhe 2 kandidatë të tjerë, të cilët televizioni TVR i ka selektuar, i ka vënë në garë, por njëra, për shembull në atë periudhë kur janë bajtë gjirimet, ka qenë në Kosovë dhe tjetri ka qenë në spital. Kështu që ju kemi dhënë mundësinë që të përballen me jurinë dhe të jenë pjesë e superfinales. Pra gjithsej sonte janë 15 kandidatë, 10 të selektuar nga teleshikuesi, 3 të nominuar nga televizioni TVR dhe 2 të tjerë të cilët kanë qenë të kandiduar nga televizioni, por për arsye subjektive dhe objektive nuk kanë arritur që të jenë pjesë e gjyrimeve të audicionit, por që do t'i prezantojmë në videospotin të përgatitur me fotot e tyre. Cilët janë 3 kandidatët që televizioni TVR ka përzgjedhur për në superfinale? Në vazhdim do të shohim se cilët janë ato 2 kandidatë që patën munguar në xhirime dhe sot televizioni TVR i ka përzgjedhur për në superfinalen e madhe.
Edhe tani do t'ja lëm radhën në votimit të juristë nga Toronto të shikojmë vlerësimin e tyre për secilin kandidat. Votimi për Sara Gallopenin, fëmijë shumë simpatik, një vajzë vërtet e lezetshme dhe ëmbël. Vota për të do të jetë 3 pikë. Sara Gallopeni, yes. Për Sarën, ja 4 pikë, e ka flokët shumë të bukur dhe të gjata, i përshej shumë, edhe fustani e shumë të bukur. Andi Rama, shumë i lezet, së do mos me syze që ka zgjedhur të bërë mbi kokë, vërtet i veçantë, do t'i jap 4 pikë. Andi Rama, 4. Për Andin, jap 4 pikë, i ka këto suspender shumë të bukur, i përqej shumë. Rona Feta, shumë fëmi simpatik, duke që shumë e zgjuar. Shpresoj që të shohim dhe në edicionet e tjera që do të bëhen, do t'i jepja 4 pikë. Rona Feta, 4. Për Ronën, jap 3 pikë, e kishte fustani shumë të bukur, edhe për që janë gjyren shumë. Yli Kadriu, një djalë shumë modern, bravo, më pëlqen shumë bukur, do t'i jepja 4 pikë. Yli Kadriu, 5. Edhe për Ylin, jap 3 pikë, e përqeja shumë bluzën, ishte shumë e bukur. Siar Mehmeti, një fëmijë që duket si i rritur, më pëlqen shumë, prezenca shumë e lezetshme, do t'i jepja 3 pikë. Siar Mehmeti, 4. Për Siar, jap 4 pikë, ishte veshur shumë e bukur edhe e kishte buzëqeshjen shumë të bukur. Lavdim Raka, shumë modern dhe ky, më pëlqen shumë papioni, do t'i jepja 3 pikë. Lavdrim Raka, 4. Për Lavdrim, jap 4 pikë, ishte shumë e bukur edhe kishte shumë confidence. Shkumbin Shali, më pëlqen shumë kostum që ka veshur, shumë i sigur dhe i qeshur, do t'i jepja 4 pikë. Shkumbin Shala, 5. Për Shkumbin, i jap 4 pikë, i kishte flokët shumë të bukur, i pëlqeja shumë, edhe kishte dhe buzë qeshen shumë të bukur. Fjolla Bytyqi, shumë konfidente, vërtet një hetje shumë e bukur në skenë, do t'i jepja 5 pikë të mundshme. Fjolla Bytyqi, 5. Për Fjolla i jap 5 pikë, i përqeja shumë fustanin edhe flokët si i kishte, i përqeja të gjithë. Adri Ferizi, i veshur shumë shik, bravo, do t'i jepja 4 pikë. Adri Ferizi, 5. Për Adrin, jap 4 pikë, e përqeja shumë atë kostumin se kishte veshur, ishte shumë e bukur. Eliot Tafarshiku, luku i ti më përqeju jashtëzakonisht një shumë, më përqen kapele që ka vënë si ndryshe nga gjithë të tjerët, shumë i sigurt në sken, do t'i jepja 5 pikë. Eliot Tafarshiku, 5. Për Eliot, i jap 5 pikë, ishte shumë elegant edhe përqeja shumë ataj kapelin që kishte veshur. Bruna Demoli, është vërtet shumë e ëmbël, një fëmijë shumë i lezetshëm, do t'i jepja 3 pikë. Bruna Demoli, 4. Për Brunën, i jap 4 pikë, e kishte buzëqeshje shumë të bukur. Dorarta Elezi, një vajzë shumë e talentuar dhe shumë simpatike, do t'i jepja 4 pikë. Dorarta Elezi, 5.
për dorata i jap 4 pikë, ishte shumë e bukur edhe flokët si kishte lart pëlqeja shumë. Dea Kone, sa e mirë, mashallah, do t'i jepja 4 pikë. Dea Kone, 4. Për Dejen, ka i jap 4 pikë, ishte shumë e bukur edhe shumë cute. Korak Preziu, një djaq shumë simpatik, vërtet i qeshur me sytë shumë të bukura, do t'i jepja 4 pikë. Korab Kryziu 5. Edhe për Korab i jap 4 pik, ishte shumë elegant edhe shumë të përqeshme. Anea Sopjani, më përqen shumë bushishe e saj dhe lulja e bukur violet që ka vë në kokë, shumë të mi simpatik, do t'i jepja 4 pik. Anea Sopjani, 4. Për Anean, i jap 4 pikë, i kishte sytë shumë shumë të bukur, edhe buzëqeshje shumë e bukur. Në këtë moment të dashur televizionistë dëshiroj të bëj një përshëndetje të veçantë për disa emra dhe kompani të cilët në fakt kanë kontribuar në mbarvajtjen e organizimit të TVR Model Kids Albanians in Canada. Do të filloja të bëja një përshëndetje për Sami Ademin, i cili është edhe sponsor që ofron në kompaninë e tij Sony Shores Travel një bilet fluturimi gratis nga Kanadaja në vendlindje dhe anasjelltas për fituesin e vendit të parë. Gjithashtu, do doja të bëja një përshëndetje për Genti Hali, një fotograf i shquar, një miki imi i cili ka asistuar në gjirimet e audicionit dhe ka realizuar fotografi të mrekullueshme të kandidatve, dhe në të njëjtën kohë studio e tij e famshme e njohur e fotografisë që është LG Age Art Fotografi në Toronto, ofron edhe një set fotografish gratis për fituesin. Gjithashtu një përshëndetje do doja edhe për Dhurata Vreshtin, një mirënjohje, një falënderim për kontributin e saj për infrastrukturën, për sallën ku janë zhvilluar audicionet e këtyre kandidatëve. Faleminderit. Sara Gallopeni, jap 3 pik. Sara Gallopeni, 4 pik. Sara Gallopeni, 3 pik. Andi Rama, jap 4 pik. Andi Rama, 5 pik. Andi Rama, 5 pik. Rona Feta, jap 4 pik. Rona Feta, 5 pik. Rona Feta, 5 pik. Yli Kadriu, jap 5 pik. Yli Kadriu, 5 pik. Yli Kadriu, 3 pik. Siar Mehmeti, jap 3 pik. Siar Mehmeti, 5 pik. Siar Mehmeti, 4 pik. Lavdrim Raka, jap 4 pik. Lavdrim Raka, 5 pik. Lavdrim Raka, 5 pik. Shkumbin Shala, jap 3 pik. Shkumbin Shala, 4 pik. Shkumbin Shala, 4 pik. Fjolla Bytyqi, jap 5 pik. Fjolla Bytyqi, 5 pik. Fjolla Bytyqi, 5 pik. Adri Ferizi, jap 4 pik. Adri Ferizi, 5 pik. Adri Ferizi, 5 pik. Eliot Tafashiku, 4 pik. Eliot Tafashiku, 4 pik. Eliot Tafashiku, 5 pik.
Bruna Demolli, jap 5 pik. Bruna Demolli, 5 pik. Bruna Demolli, 5 pik. Dorarta Elezi, jap 4 pik. Dorarta Elezi, 4 pik. Dorarta Elezi, 5 pik. Dea Cone, jap 5 pik. Dea Cone, 5 pik. Dea Cone, 5 pik. Anea Sopjani, 4 pik. Anea Sopjani, 5 pik. Anea Sopjani, 4 pik. Korab Kryeziu, jap 4 pik. Korab Kryeziu, 4 pik. Korab Kryeziu, 5 pik. Një përshëndetje të veçantë kam edhe për disa personalitete të shuara të jetës afariste në Kanada, të cilët kanë dhënë kontribut në mbarvajtjen dhe në hapat tonë të vazhdueshëm për organizimin e këtij projekti, janë sponsorët, duke filluar Andi Efovin, e përshëndes shumë, Silvana Kasin dhe Teuta Haxhillarin. Faleminderit. Dhe ja, erdhëm të fundi, tashmë kemi edhe fituesen e edicionit të tretë të TVR Model Kids në Kanada, ku në fakt ne kishim shumë emocione, për gjatë tërë vitit të bashkëpunimit me prinder, me fëmijët, në garën e tyre, dhe kështu që urime të gjithë fëmijëve të cilët të morëm pjesë, që ishim pjesë e kësaj gare, i mirëpresim në Kosovë, të gjithë superfinalistët që ishin sonte pjesë e kësaj gare, të gjithë juve ju dëshirojmë sukseset më të tutjeshme dhe miru pafshim në takimin e arshëm. Miru pafshim.